Limonë dhe vaj ulliri, pijeni me stomakun bosh dhe do kuroni këto sëmundje. Vaji i ullirit me limon është një medikament alternativ që nga koha e antikitetit. Një lugë çaji vaj ulliri me limon do t'ju japë një sërë përfitime shëndetësore. Mbron shëndetin e zemrës. Ndër përfitimet më të mira shëndetësore të këtij kombinimi është përmirësimi i shëndetit kardiovaskular. Vaji i ullirit është i pasur me acide yndyrore dhe ndihmon në uljen e kolesterolit të keq dhe për pasojë rrit përmirësimin e qarkullimit të gjakut dhe ruajtjen e shëndetit të venave dhe arterieve. Pastron mëlçinë. Nëse e pini esëll në mëngjes do t'ju ndihmojë në pastrimin e toksinave në mëlçi. Ndihmon në përmirësimin e qarkullimit të gjakut dhe gjithashtu ndihmon edhe në shëndetin e lëkurës tuaj duke e bërë atë të duket më e freskët dhe sigurisht të shkëlqejë nga pastërtia.